Ministria e Drejtësisë ka dorëzuar zyrtarisht kërkesën për ekstradimin e ish-kryeministrit Arben Ahmetaj në Zvicër, njoftim ky që u bë gjatë seancës gjyqësore në procesin në themel për dosjen e njohur si Buka. Seanca po zhvillohet në mungesë të Ahmetajt, i cili ndodhet në Arati që nga korriku i vitit 2023, ndërsa s'pa ka lëshuar urdhër arresti për të. Gjyqtarja Irena Gjoka lexoi në seancë përgjigjen zyrtare të Interpol Tiranës lidhur me kërkesën për ekstradim. Prokurori i Spakut Elvin Gjoka i paraqiti kërkesën për gjykim dhe kërkoi që të pyeten 17 persona si dëshmitar në proces, përfshir ish-ministrin e financave Shkëlqim Cani. Ish-zëvendës kryeministri Ahmetaj akuzohet për shpërdorim detyre për një dëm ekonomik të buxhetit të shtetit prej rreth 7 miliard lekësh. Avokati mbrojtës Henry Ligori theksoi se klienti i tij nuk ka asnjë mas sigurie për këtë dosje dhe se procedimi gjyqësor është i lidhur me çështje të tjera që nuk prekin të drejtën e lëvizjes së tij. Procesi gjyqësor pritet të vijojë me shqyrtim të dëshmive dhe pyetje të dëshmitarëve të propozuar nga prokuroria, ndërsa kërkesa për ekstradim do të shqyrtohet nga autoritetet zvicerane për të vendosur nëse Ahmetaj do të kthehet në Shqipëri për të përballur me hetimet dhe gjykimin.